A mundesh me tregu emër me fakta? A? Me fakta? Që është emri i vërtet? Po. Ane njes, kja ma tregën kështu, këto emri, e ta në ma qanë foto privat, unë e thamë po a ju. Jo me e kanë zi qëto emri në WhatsApp-e. Ok. A gjithësush ma dhe me ndryshu në WhatsApp-e në emri? Po, qëshmi e kanë zi në që. Te zaki, falim derit mirë vite. A veç shkrujnja pori dalan, sa në tjetër? Unë me gjithë kolaj. Pa dhe nëse se fitën lujën të kalëzaj edhe të elpiloj. Pra mosh për shkrujnë. Po njerëzë në Zvicër jam dejnë fundja. Dejtë pratë. A jam tu ma tërë? Jo. Tash më bërjetë. Tash po hëtë para se me fletë. O burim. Qërja livellin 33 burimit. Visë të gjullo o në o knasë. Unë e 32, a i 33. Ti sa i ki? 30. Ti ku bote ti? Hajde 5 lune, njës. Veros, falem di. Ida, falem dire. Yes, pros, ndo këtë spodane me ditë. Ma shkruj ka burimi dashtë një. O, tjel, falem dire. Overall, galaxy pikë natës. Një pytje kam. Qështë e kënë njëftu ato se s'ko? O, Luisa, falem ndi. Që më në vedë më më zirë fjallë këta. Mirë vijete, falem ndi. Pa i dinë mërë se këmë qitë një stërja ka orda i gjallë. Tani që shtë kina fëllesën. Tërta mërta. Kuku s'kam pateri. Virus falem ndi. Ha? Ka fërallë falem ndi. Hej, e ka emrin Duni. Qish? Duni. Duni. Virus ka prallë, falem ndire. Në është atë dore në t'ime. Dore në t'inem, që po thëmë. Që është këshirë? Ja, a thash. Ne lesbike s'jam bëllë, flakrëme. S'jam të rënë, u alohë.
Alo, nini, alo, se eu trădă. Hei. Shumner. Ale këshirëm 5 sekunda me keshte që ta hash. Jo, kur keshte që ta hash, rrën. 10 sekunda këshirëm si. 10 sekunda. Ajde njerës. Keshe, e pse po bën kështu? Që që, hajde. Hajde. Me se ditë, se ditë që i kisë rezesh. Prit, prit njës, një minut ku bëhet këto, tani një minut skuca me kish. E kështu tani, jo, një minut, kur i kisë seriozisht, jo. Unë nga për dhej ka së në rri për kish e leje. Jo, hajde. Kur i kisë seriozisht, e mon një minut. Hajde, kesh tash, pak, e një, dë, tre. Që shvujte me nejtë një minutë sërëzisht. Po në sërëzisht e kam. Shajse. A me kisha me nejtë halë sërëja. Aha, shumë mirë. Mira është kanë e me nejtë sërëzisht. Nuk e kam për titër me nejtë, po qa është e vërtit, e vërtit. Për mua... Shalla gjithë kam e me nejtë e vërtit. Njës, kja është në shka të bo, zdi. Unë së në kem të bo. Njës, unë zdi. Kja musëm ka kalzu se se kisha lujtu në qëto zemë kështu. Se e kisha thonë të vërtitë. Po, unë vetë se di, unë du vetë me ditë. Kusha shajtë? Unë përreja. A, kush është ideale? Po, qish e merë fjojt, unë e poreja. A një shane nise, ka me dollë. Ka me dollë me ta e që i tani, fëta. Unë që i apet, fëta. Po, vesh, me ftyrë. Me ftyrë, me stani. A i pa ftyrë sa? Së qa që i bukur, po e ko zemrën e mirë. E ko sytë e kaltër. Puna është bukur, bukur, zemrën me pas bukur. Po zemrën e ko të bukur, e ko sytë e kaltër, o bjantë. Nuk është zëshka. Ai nuk o rritë e sociale. Ajo është që për të interesën edhe të yqë. Njerëzën e ika, notën e mirë, gjëmë tamë, mirë vejte, falim e ndire. Njëm... Mote, njëm nesër. Ajë, njëm e në bruda.